Ajo që unë mendoj të kjo historia e mbylljes logarisë Twitterit të Donald Trump, e vetëmja shërbes ndaj shoqërisë dhe botës në këtë moment është që ne do flasim për këtë, por nuk besoj që ishte një gjë e vonuar. Unë jam kundër mbylljes së çdo adrese në këtë formë dhe sidomos nga inxhinierët apo filozofët e kompjuterave të Silicon Valley. Kjo për mua është një diktaturë digjitale dhe kur them diktaturë digjitale është e pamenduar sepse ata nuk janë programuar, ata janë njerëz inxhinierë, sigurisht, por nuk kanë përgatitjen e duhur për të kuptuar cila gënjeshtër është e dëmshme. Mendoj që kjo e Twitterit me siguri ka qenë një lëvizje pak marketingu për të shpëtuar faqen për shkak të temperaturave dhe pesë të vdekurve që u shkaktuan. Nuk mendoj që e ka bërë sepse ne e kemi parë, nuk e di, po besoj që nuk e keni humbur Social Dilemma. Po. Media sociale është krijuar për sensacion, për emocione, për manipulim, sepse një platformë tjetër që e mbylli përpara datës 6, një ditë përpara, mos gaboj, ishte Facebooku. Pra Mark Zuckerberg tha, ka qenë pezullim jo mbyllje. Edhe Twitteri, edhe Twitteri ishte mbyllje permanente, kurse pezullim. Facebooku e mbylli përpara. E gjitha na të frym koli apo jo? Se Facebooku thuhet e solli Trumpin pushtet. Edhe Barack Obama, Facebooku dhe Twitteri, dhe ata i solën në pushtet. Edhe një pjesë e mirë e liderave po rinë në pushtet për shkak të emocioneve që shkaktojnë. Çfarë mendoje ti po ta kishin mbyllur ti llogarinë tënde në Twitter? Atë po them, nuk e mbështeta. Unë si gazetare dhe besoj, ne dhe gazetarve nuk na takon kurrë që të mbështesim mbylljen e gojës dhe unë po mendojesha sot deri ku shkon liria e shprehjes? A shkon deri te shpifja? Unë them që shkon dhe deri te shpifja. Shpifja dënohet në gjykata, dhe shumë mirë që dënohet, dhe duhet të dënohet, duhet ndëshkohet gjua që pjell urrejtje, që shkakton dhunë, që krijon kaos, sepse shpeshherë besoj dhe ajo që më ka ngelur mendje nga Social Dilemma, se jo se jam fiksuar, po ishte interesante, është që ata e mbyllin në fund Sokol, Skënderi dhe gjithë kolegët sonte, kishin frikë se media sociale do bëhej shkak për luftë civile. Dhe a ishte Amerika para disa ditësh në prak të asaj lufte civile? Në pak orë e përjetoi luftën civile. E kapi vetë. Përjetoi. Shtetet janë njoftuar sipas FBI-t. Po, që deri në datë 16/6, deri në 19/10 janë ardhur këto protesta, janë përfshirë amendamenti i dytë që quhet pra të armëve. Betina, pa kjo është një dilemë shumë e fortë, është një